De prihuid atiton de pri Jesu Christi zot. Liturgia e orve. Qof lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues së Radio Marisë së Kosovës. Dëlusim së bashkun këto momente liturgjinë e orëve gjithsisht të mbrëmësoren. Sot është e martë dhe jemi në javën e 24 gjatë vitit liturgjik A, kurse psalmet i marrim nga java e 4 e psalterit. O hy më eja në ndim, o Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiati të birit e shpirtit shenjë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijuesi e princi kohrave, që me rregull qëndrueshëm, dallon ditën e ndritshme me punë nga nata e përgjumër. Drejto mendjen e pastër, që errësitë e heshtura, ndër plak të egrat zemrës smirëzes, nga shigjetat mos të hapen. Trin larg parzmet nga epshet dhe asnjë pishtar mos të hapet, që paranesh të shuar, dvrasin fuqinë e mendjes. Bëjo atë të ri drejtit dhe u bir baraz me atin, me shpirtin ngushtimtar, sundues për gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Si mund t'i këndojmë këngët e Zotit në dhe të huaj? Psalmi 137. Mbi lumen të Babilonit, atje rrinim e lotonim, e në përmend shkonim Sionin, në shelgje në mes ti, qese tona në gemi varëm. Shi atje shpërngull si tanë, tu këndojmë prej nesh kërkuan, të gëzohemi shtypë si të urdronin, na i këndoni këngët e Sionit. Po si mundim t'i këndojmë këngët e Zotit në dhejtë huaj? O, mu thaf të krahu mua, i Jerusalem, për në të harofsha, për qjels gjuha mu kap të mua, të të kujtoj ty nëse unë pushofsha, në mos e vënqa Jerusalemin, mbi të gjitha gëzimet e mia. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Si mundim t'i këndojmë këngët e Zotit në dhe të huaj? Antifona e dytë. Ty, o Zot, do të të këndojnë praninë e engjëjve. Psalmi 138, himn falënderimi. Me gjithë shpirt të falenderoj, o Zot, sepse i dëgjove fjalët e gojës sime. Të këndojnë në praninë e engjëjve, adhuroj në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. E lavdëroj emrin tënd për dashurinë e besnikrinë tënde, sepse e madhërove tezve premtimin tënd. Sa herë të thira në ndim, ti më vështrove, shpirti tim ja kërthëndeze fuqit. Do të të lavdërojnë, o Zot, të gjithë mbretrit e tokës, sepse i dëgjuan premtimet e gojës sate. Do t'i këndojnë udhët e Zotit,
sepse madhe është lavdia e Zotit, sepse i lartë është Zoti e i shikon të përvujtët, e prej së largu i dallon krenaret. Kur të më duhet të eci në mes të vështirësive, ti ma rua jetën, shtrije dorën kundër zemrimit të armiqve të mi, e më shpëto me të djathën tënde. Çka kam filluar, Zoti do ta kryej për mua. E jam shueshme është o Zot mirësia jote, mos e përbuz veprën e duarve të tua. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ty o Zot, do të këndoj në praninë e engjëjve. Antifona e tretë. Lavdi ty që engji prerë, ty nderi dhe pushtetin në shekuj. Kënga krahason me librin e zbulesës, kapitulli 4, himni të shëlbuarve. I denje o Zot hyi ynë, të marrësh lavdin, nderin dhe pushtetin, sepse ti krijove gjithçka dhe me vullnetin tënd, gjithçka u bë dhe u krijua. Ti je i denjë, o Zot, të marrësh librin dhe t'ja zgjidhësh vulat, sepse që e prerë dhe me gjakun tënd i shpërbleve për hyjin. Njerëzit e çdo fisi, gjuhe, populli dhe kombësie, dhe i bëre për hyjin ton, mbretri dhe priftrin, dhe ata do të mbretrojnë për mbi tokë. Idejnë është qenjë i prerë të marrë pushtetin, pasurin ndjen, fuqin në nderin, lumturin dhe lavdin. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdi ty qenjë i prerë, ty nderi dhe pushteti në shekuj. Lezimi shkurtër marrë nga letra drejtuar Kolosianëve, kapitulli 3, reshti 16. Fjala e Krishtit banoft në ju me tërbegatin e vetë. Mësoni çdo dije dhe këshiloni njëri tjetrin me ploturti. Këndoni lavde hyjit me gjithë zemër, psalme, himne dhe këngë të përshpirtshme. Përgjigja shkurtër. Ti më mbush me gëzim o Zot në praninë tënde. Feste përhershme në praninë tënde. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Ti më mbush me gëzim o Zot në praninë tënde. Kënga ungjillore Magnifikat. Antifona. Na trego Zot madhërinë e dashurisë sate, i gjithë pushtetshëm e i shenjtë është emri yt. Kënga Virgjës së Lumës sipas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej brohorit hyjit shëlbuesit tim, sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të provuajt. Qese që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur, sepse punë të më dha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet, i hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rrëzoi princat prej froneve të tyre, e lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë, e të pasurit i nisi duar that. I ndihmoi Izraelit, shërbëtorit të vet, duke sjell në mend mëshirën, si u a pati premtuar etërve tan.
në të mirë në Abrahamit e të pasardhësve të tij në Amshim. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash që për gjithmonë e jetës. Amen. Na e trego o Zot, madhërinë e dashurisë sate, i gjithë pushtetshëm e i shenjt, është emri yt. Lutjet e besimtarve. Ti brohrasim dhe me zemra të sinqerta ti lutemi Krishtit, i cili popullin e vet e forcon. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. O Krisht, forca e besimtarve të tu, që na thirren në të vërtetën tënde, na jep besim dhe qëndrueshmëri. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Me shpirtin e urtisë sate, udhëhiqi ata që janë në pushtet, prirë mendjen e tyre që të na drejtojnë në paqe. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Shumë njerëz ke ushqyer në shkretë të tjerë, na mëso dhe ne që bukën ton ta ndajmë me të uriturit. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Bëj që udhëhecit politik të mos shikojnë vetëm popullin e vet, por edhe popujt e tjerë t'i nderojnë dhe për të gjithë të kujdesen. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Vlezrit tanë të ndjerë jepu jetë dhe ringjallje, dhe kur të vish të lavdërohesh në ata që kanë besuar. Dëgjoje lutjen ton, o Krisht. Ati ynë që e në qjellë u shëndrof të emryt, ardë mbretria jote u baft vullnesa jote, si në qjellë ashtu në tokë. Bukën ton të përditshme na i epsot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bim në tundim, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. Na priv të Zot dhe na përcjellët për herë hiri ytë dhe vazhdimisht na bëf të kujdes shumë të kryem vepra të mira. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjt hy për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheqt në jetën e pasosur. Amen.